Pra praktikisht, zonja ambasadore ka thënë që reforma drejtësim nuk është ende plot, pra është largë se qënurit e përsosur e përkryer. Begjithat e ndryshe nga paraforci, nga IVI, edhe shumë tjerë që unë i kam lexuar dhe që mundohen të paraqesin Ramën si të alarmuar prej spakut, përgjithsisht reformës, institucioneve të reformës të drejtësi, kam përshtu me kjo është më shumë një dëshirë e tyre se sa gjendja vërtet e Ramës. Tu pendoj se Rama është gjendje paniku, prej spakut, sepse, ose prej institucioneve dalë nga reforma në drejtësi, sepse, si kur se thot edhe ambasadorja e pranon vetë, to institucione nuk janë ende të shiruara nga dikimi politik. Pra janë